O! E janë kështu më gjderuar. Ne ofreskuam pak në këtë vapë të mërshme koriku. Nuk është si e vjeshme, për ishtë vërtetës. Era erë bjeshi, na duke të vidja si në Vietnam me këtë mod, por shikur zotit, në kushtet e mirëqenjes që ka Shqipëria, ne ja e kemi edhe këtë pajisje në cila na bën freskë era erës. Po, në kushtet e kursimit e energjisë, edhe të blerës një më të rrisë, ka, sa që vjeç ka Cristiano, ka ky. Ja kam prur dhurat kur lindi. Të vazhdojmë me informacionet tjera. Cristiano më nxirë një lajmë, shtë të zërdora. Ah, martohet Iva Tiço, të trashgohet, zbulohen detaje nga dasma me partnerin Gjerman. Qiko, në fillim fare me ndohet se detaje nga nata e pare martesës e nga këto gjërat. Jo, ishin... Tani, dasmat, drejt me thënë, nuk kanë kureshtje. Nuk kemi parë në dasmat e fundit. Filma, kishe gzjare, robat të shtrejta, shumë. Për të ngërë, për të pirë, pa fund, gjëra nga më të ndryshme, pa sidomos robat dhe grimi, janë të pa... të pa krasushme me asin që tjetë. Dhe shqyrë që arritëm kësaj ditë. Ne se urojmë qiftit trashgime, edhe me që jemi në të njëtën fushë, një gosip tjetër. Të lutem Cristiano, më plotëso dëshirën. Ape Cristiano, ape, ape, ape Cristiano. Edhe më në fund ndodhi. E pa imagjinueshme ndodhi. Njëra nga motrat Kardashian ka ndryshuar emrin. Do thoni ju mësoj shqip dhe bëri lidhje në shqip do thot Kardashian. U martua. Pra dhe motrat Kardashian kur vjen një moment, martohen e ndryshojnë mbiemrin. Po, kur nuk do t'i ri më fix, më kalëp se sa mbiemri Kardashian, këtyre motrave? Kur? Me qepit e dasmat. Kam një lajmë shumë interesant, shumë emocionus. Greqi, thot. Dasmorët ipin mbi eskalator e hedhin orizin me lopatë. Kjo të regon bollëk. Më kujtojtë Skënderbeu që e ka bërë një herë këtë gjë, që ushqeu mushkën, kur s'kishin, edhe hodhin nga kështjela, mushka ram tok, plasi, doli e gruri që kishtë ngrënë, e turqit thanë, këta pas kanë gruri tha dhe për mushkën, këtë imbajmë, ne tha dhe ikën turqit, budolej. Ndërko, grekët janë mënqur. Vjen qiftit dhe i hedhin me eskavator, i hedhin oris. A thua se është qift kines, apo qift japones. Do një çift që ndron që po bie sushi nga qielli. Një dorë sa për shenjë mirë është. Po duket që Greqia nuk ka më krizë. Edhe ne do ta pëlqente shumë e shumë kjo gjë që fqinjë ku kemi gjysmën e kombit ton. Jo ata që pretendojnë çamëri këto gjëra, po gjysmën reale që ka ikur nga 90-ta e këtej që ka ikur për punë, të ketë bollok të tillë. Domethënë vetëm për dasëm të hedhë një eskalator me oris. Një mrekulli. Nëse, vazhdojmë me lajme pak më të tharta, më dini pak të kaj lajmi. Në Suedi, që ka ndodhur? Në Suedi kanë marrë leje për të djegur Kuranin. Gjë më të errët nuk ka. Jo, se unë jam ndonjë fanatik. Po libri në koncept nuk diqet. Atë që më tepër libër fetar, ku beson një pjesë e mirë e botës. Kanë marrë leje, kanë djegur shumë mirë. Po, a i dile të djegurës me të djegur, mërë miqë. Ja, vajtët juve atje në Suedi, Suedes, edhe dojgjët këtë gjë. Nuk po them që në Iran vajtën edhe dojgjët flamurin LGBT e tjera tjera, nuk po them. Po shikoni se qëfar ka ndodhur hakmarja më e rëndë se aqë. Në Durrës, në Xhire, Ape. I dojgji lokalin, Noizi publikon foton e kushëririt, u bë ekstremist fetar, kishte besim se në lokal s'duhet të shesim alkol e se muzika është haram. Urdhro. Të pyesa gërën Dalipaj nëse haram dhe harem kanë lidhje. Që gërëve kanë njëta. E ja që bëhet me të djegur? Që e tjetri me ndonë që muzika është haram, alkoli është haram, shkrepsen, bot, që të përgjigjet flak për flak, ata djegin Kuranin, kushërin në Noizi djeg lokalin. Bo. Qa të thua, qështja besime është shumë interesantë, sidomos kur shkojnë, rreshtohen në për institucionet fetare, shumë, shumë interesantë, njerëzit pastaj fillojnë me mendojnë me mendjen e tjetrit.
flasim ne për këto fetë që njohim në Shqipëri. Kishte zënë Buda poshtë njërin që adhuronte. Ma tregon çik. Edhe ata besime kanë, ëh. Urdhë. Ja. Do të punoj si tembullit shtypet për vdekje nga statuja fatësjellëse e Budës 200 kg. Tash 200 kg nuk është ndaj peshë madhe se avash avash aty po shkojmë, po siç duket ka rënë bram për një herë ka futur mes. Burrë uj. Ja urdhë. Besimi. Ti adhuron, ti mendon që të sjell i fat, vjen një moment, të sjell fat po të zi për ty dhe familjen. Ça të thebi? E kthevi tek lajmet fatësjellse. Do të thonë, ai ata kanë butën e kimi ramën. Ape. Ape Kristian. Paneli energjisë diellore, Rama, faza e parë do ecohet me panelin kryeministri. Pra, imagjinoni. Ju do mendoni se gjithë kjo energji e mirë, pozitive, do t'i vi Shqipëris nga që ja vendosur panelin kryeministri. Po jo, mërë, është një dirama që shkëlqen. Është një dirama që shpërndan vetëm energji dhe kemi thënë që kjo emision bëhet në zyrën e kryeministrit e dirama që na sjell energji pozitive dhe është pro qeverisë. Dhe ne vetëm fakti që ekziston ai Edi Rama jemi ne këtu. Se për të ishte dikush tjetër, do ishim duke bërë një emision gatimi, apo do ishim duke shijuar pushimet në një vend të nxehtë, tropikal. Jo, është Edi Rama dhe ne jemi këtu të vendosur për të vazhduar të bëjmë propagandë pro qeverisë Edi Rama. Ka vendosur panele diellore, si shembull pozitiv, por mbi të gjitha po them edhe një herë që ndriçon ai. E një gjë pas një lajm që më erdhi me thënë drejtën për të vjedh, më falni për seriozitetin se unë personalisht kam parimin e madh, të cilin më ka lënë amanet profesor Vaso Samsuri, i cili nuk ron më, ka ndruar jetë para dy vjetësh, dy javësh, më fal. Po me që ai nuk më lejohet ta abuzoj me emrin e tij, do them një të vërtetë, po thoshë ti marr seriozisht kësaj jete. E vërtet, ti marrsh, po këtë do ta marr seriozisht. Ma nxjerr çik, të lutem. Urdhë. Thotë, roboti dirigjent drejton orkestrën në Korenë e Jugut. Çfarë nuk shkoi siç duhet gjatë performancës? Urdhoni. Është nga zëllyse, njerëzit kënaqen, ka ecur teknologjia, thotë drejton roboti. Po si mund të drejtoj roboti? Dhe çfarë nuk ka shkuar ka qenë pikërisht pjesa jo njerëzore e robotit. Sepse roboti nuk orientoheshe dot, nuk mbante dot frymën e orkestrës. Natyrisht që lëvizjet i kishte të përsosur, kishte teknike të përsosur, të jashtëzakonshme. Ama nuk perceptonte dot se çfarë po ndodhte me orkestrën, se nuk është njerëz. E nëse arti robotizohet, atëherë nuk është art më, sepse arti është pikërisht ajo pjesë nuk është në kornizë e njeriu, ajo pjesë nuk është e disiplinuar. Arti është ajo pjesë që nga shpirti. Roboti mund të kesh dhënë inteligjencë, por si ke dhënë shpirt? Roboti për shembull mund të bëj shumë punë. Shumë punë. Edhe atë që mendon ti mund ta bëj. Por nuk e bën me shpirt. Nëse se nuk duhet të bëjmë serioz, kalojmë këtë pjesa jo serioze dhe karagjoze e historisor. Një lajm tjetër, shtu të zërdora, të lutem. Ja, parlamenti. Që kur thua parlamenti, shkryesh në Shqipëri. Ape pak, Kristiano ta lexojmë. I drizin kuvënd, kemi rezolut për Bosnjën e Holokaustin, por e ndej asnjë për çështjen Çame. Edhe këtë na e thot ne. Shko, ne jemi gati të bëjmë çdo lloj rezolute, edhe për balenat kemi bër unë si Armir. Por çështjen Çame natyrisht sepse ka miq Çam edhe më dhëmba e pjesë e Shqipërisë. Po problemi është që kjo parti e shpëtimit, i cili ka qenë dikur drejtor i kabinetit të Nanos, për hirë të vërtetës, ka qenë te tatimet, shpëtimi i Drizit, drejtor i përgjithshëm tatimeve. Pastaj hyrin politik, shumë mirë, kapi kauzën Çame, kret normal. Po mirë, 20 vjet edhe ka qenë edhe nëpër qeveri, dhe nuk e ka bërë një rezolut, dhe dele na e thot ne që s'ka, po turpioto shok, po turpioto vlla. Mund të një gjë tjetër për të qeshur. Një që tjetër, për qëtë që duash. Bala tregon skenarin e zgjedhjes avokatit popullit. Pazar me Bashën. Ka nevojë ta vazhdoj Barceletën kaq. Bala për avokatin e popullit, thot pazar me Bashën. Unë kam atje një person që e dua fort tek lista e kandidatëve për avokat popullit. Është Erald Aga. Është një avokat i cili ka një performancë të shkëlqyr avokat nga ata që janë pa kompromis, që shkon, ndjek procesin gjyqësor, ndjek ligjet, edhe ndjek çështjen deri në Strasburg pa bërë pazar me palët që po të fitove këtë bërë. Jo, ka një tarifë zyrtare, thot, kaq janë tarifat. Jo, po unë fitoj 1 milion euro kështu, s'ka problem vëlla. Seanca bën kaq, kjo bën kaq. E ky person ka hyrë
kandidat për avokat i popullit për i kontribut. Ja ka hyrë një person me një dëshirë të mirë, me një përgatitje, me një formim, me ndershmëri, me gjithçka tjetër. Urdhota vjesin këta, thot, pazar me bashëm. Që këtu, ti qesh, se përsh, galatësh, anekdot. Tashi, mund qeshire këtë, po ka një më të bukur se kjo. Ka një anekdot më të bukur se kjo më kujtua, nxirën që këtu dhe. Ja, urdhoni. A duhet të rikthehet Basha në kryet PD-s, sondazhi 75% e qytetarëve janë kundra. Dhe 90% e demokratëve janë kundra. Po Basha thotë, unë fitoj. Unë nuk kam humbur as i betejë, thotë. Dhe unë kam, nuk e di, unë nuk kam fantazi sa zoti Basha. Dhe e admiroj, sepse Basha dhe Covidi kanë për bashkët një gjë. Që kur je minus, pra kur je negativ, do thotë se e mirë. Kur thonim, shkoj bëjt testin e Covidit, thoshin negativ. Do thot që ishe mirë. Basha është minus, pra 3 në 4 veta thonë jo, është mirë Basha. Basha në çdo sondazh dhe negativ, në çdo votim, unë vete thot fitova. Dhe ky është anekdot në vete. Me që thamë tek Bill Clinton, që ishte ngjarja ditës sot, ma nxirë që ka thot Bill Clintonin. Ja. Zbret për herë të parë në tokën shqiptare. Në fakt, nuk zbret për herë të parë në tokën shqiptare, se në tokë shqiptare ai ka zbritur në Kosovë, që është tokë shqiptare, për hir të vërtetës. Si fillim, si lajm. Në Tiranë po, policia plan të detajuar masash, rrugët që do të bllokohen. Në fakt, i kishin bllokuar rrugët, dhe ne e duam Clintonin, faktikisht shqiptarët e duan, ne duam Amerikën. Dhe ne kemi respektuar çdo personalitet që ka ardhur në Shqipëri. Ka ardhur Krushovi, ka ardhur, ku diun, ky Quen Laj, ka ardhur Sianuku. Po kush nuk ka ardhur në Shqipëri, dhe ne kemi përshëndetur. Ka ardhur Beker, me të sheshe i rrethuar nga populli, ka ardhur Papa. Por se duhet blokuar rrugët për një person që ne e duam? Do më, po të shkosh sot në Washington, ke pa fund makina, që është një makinë mes, një parë, një ose dy mbrapa, kjo me dy mbrapa do thotë që është shumë e rëndësishëm, po zblokohen as rrugë, presidenta ka brenda gjithkohës, presidenta, kryeministra, vër, shkon e vit, nuk blokohet Washingtoni. Lëvizin njerëzit normal. Në Shqipëri do vi një ish president, të cili, i cili vjen për qef, për fest, të cili me e duam dhe blokohet Tirana. Vënda ishte dhe në mundësia që ti, ta përshëndesim i dorët, i edhim nga i lule, si që ndodhe me bushin kur vajti në Pushkruj, që e mbytën njërësit e përqafuan. Më tha atëherë që u gënjyë, faktikisht që i vodhën në orën, e kishtë e nëzorën nga xhepi, po që i shketi se me djerës. E me që jemi të këto ngjarje politike, kam dhe një gjë që më vjen të plasë, do më thënë, po si e udhja i mohabeti Ballkanit të Hapur, më sa luftoj e Edirama, ose plasë më vjen, më nxirën qik lajmin. Urdo, apen qik, ja qeshe dhe i lirë meta me këtë. Misioni Ballkanit të Hapur ka mbaruar, por jo i kalit të Trojës. Po pse luftoj Edi Rama ka që komër, bur, me gjithë vuqicin të bënin. Ba me bume, je, pëmere, edhe Rama na ka garantuar gjithmonë, do që do bëhet. Duan s'duan Kosovarët, do bëhet, duan s'duan këta, do bëhet. Ba te umbyllë Ballkani, ullë që peni. E më mirë, që ade. Vapë është o për i theut edhe. Unë them që, u bërë aqë vapë, sa mirë që e mbyllën këtë Ballkanin, se frynte shumë. Neve kispet mund të takohemi javën tjetër, ju lë takive edhe për Kristiano, prish makina Kristiano, s'ka rrë atrecin, Krison. Shifemi, besoj javën tjetër, po, besoj, po s'qe shumë vap, edhe po që se kjus punon, s'besoj se më shifim, po punon, jam. Natë në mirë nga në shkurti Kristiano Gjanari.